Andreas bil, ka boni mi. Si shkon do ti bash? A, bro, sa bro, do shkon do ti jo çe. Po merrën bro çe, po vë të di, shino. Të di desh me foto. Sa kapun e bro. Atia ima sa jet marr stoi. Po po po, do të rrestoj, do të. Ai ne u de jo, po më zgjuar se se ka des bil fosh. Toru! Qona, që ima mra? A këti varë ju? Amarito! Sti në zonë, për ata, për ditë, të dishi, të dushi, e që e më susi. Dhe më lepëm për atë, po si e në verë e thakoj, e më zonë e... Rej me këtë shqitnin e madhe për ti. A ka qenë e gjendë të titës? Jo, për dhe janë bështi. U partijën në Hoxha me të të Kosovës. Në banën të i plan, ishe plan i banën të plan, i plan të fshet. Edhe, e mu e verë, direkt, se bërë. Direkt, të matë nërë të se bërë. E ka për të Kosovarë, Toro,
e në atë lirë. Oro, janë rrasë i gotë. Ai më bën on dia sot. I vet, mi vet. Oi! Ai! Mai, ma. Edhe për portier jam të mundi. Bravo. Shumë ata që sendo mortë këtë sapo. Bëj dobë, bëj dobë. Terdi. Ja.
Jo, si se pasojnë. Gjuje, gjuje. E, gjuje. Dobro, dobro. Ma lui è mai! Ma lui è mai!
vetëm mos e lëni. Ma ja topi vër. Bravo. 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 Hajde, luftoj tek.
Ma non è
gjak, shkoj edhe këtej. Hec. Çfarë numri të ka padrejim? Jo ti, jo ti. Ça, je dois te coucher. Ça, je connais ça.
Se
Cheers for Bob. Thank you.
Ma
na mujtë të shkajnë nuk edhe po në feja. Ose më sretë në mujtë. Na mujtë të folë të dëshë. Ma të mojë atë. Falë të Aurelio! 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 Aurelio!